Miqtë e mi, mirë mbrëma, ju përshëndes diellve këtu nga Tirana, nga kryeqyteti shqiptar. Sot do të bëjmë një video ndryshe nga videot që kemi bërë këtu në kanal, ku do të shohim se si funksionon transporti publik këtu në Tiranë. Aktualisht ndodhem këtu afër digës së liçenit tek rruga e Kosovarëve dhe do të udhtojmë bashkë me autobus, sepse kjo është mënyra e vetme për momentin këtu në Shqipëri me transportin publik. Nuk ka tramvaj, nuk ka metro, nuk ka underground si quhen në Angli. Pra, ky është mjeti i vetëm i transportit publik, ose më pas do të kesh mjetin tënd personal për të udhëtuar në Tiranë. Temperatura është e ulët sot këtu në Tiranë, ku është 5 gradë temperatura sot. Të paktën nuk kemi rreshit shiu dhe nuk do të më duhet të marr ndonjë çadër me vete. Kam parkuar automjetin tim këtu në një parking dhe do të udhtojmë bashkë këtu në Tiranë me autobus. Ky është pozicioni ku jam unë aktualisht, rruga e Kosovarëve. Pra, këtu jemi tek diga e liçenit, artificial Tiranës, dhe do të marrim këtë trajektore ku pak a shumë do ta përshkojmë Tiranën tetej. Siç e dim tani më, transporti publik është modernizuar për sa i përket pjesës së udhëtimeve, sidomos këtu tek Google Map mund të gjeni autobuset me numrat përkatës dhe me kohën që autobusi vjen tek stacioni që ti do të lëvizësh, do të udhëtosh. Pra, ja ku janë edhe linjat e tjera. Po marrim stacionin e trenit, duke u nisur nga këtu, nga diga e liçenit, nga rruga e Kosovarëve, dhe thjesht bëjmë kërkimin ku na dalin linjat që po udhtojnë aktualisht, dhe autobusi tjetër që vjen 16 aja për 5 minuta. Është shumë e thjeshtë nëpërmjet Google Maps që të gjejmë autobusin aktual që neve na referohet. Aktualisht ky numri 2, stacioni i autobusit është shumë afër. Siç po duket, jemi shumë afër stacionit të autobusit. Nëse do të ta bëjmë këtë udhtim, këtë itinerar me mjetin ton privat, do të na shkojë rreth 23 minuta, siç duket këtu sipër. Nëse do të udhtojmë me autobus, pak a shumë është e njëjta kohë, ndërsa nëse do të udhtojmë në këmbë, do të na duhet pothuajse 2 fishi kohës, rreth 43 minuta. Do të shohim se si funksionon, ku autobusi do të ndjek itinerarin tek libri universitar dhe më pas do të marri sheshin Nën Tereza, një rrotullim aty, mbase kemi këtë stacionin këtu tek rektorati, siç shënohet edhe në shkrim, në stacion Bulevardi Dëshmorët e Kombit, ku më pas tek Bashkia Tiranë, tek Toptani, rruga e Barrikadave, dhe zbresim afër stacionit të trenit, ose ish stacionit të trenit në Tiranë. Ecim dhe shohim se si do të jetë eksperienca ime me udhtim me autobus, dhe do t'ja përcjell pamjet se si është ky udhtim. Përpara duhet të marr të vishë mirë, sepse siç e thash edhe në fillim të videos, temperatura është e ulët, 5 gradë. Kam këtë shallin, të kapuçin, çadrën nuk duhet ta marr, sepse nuk është se parashikohet shi, ndërsa këto dyja po i le këtu, sepse më mirë preferoj këtë ngjyrën. Mirë, atëherë ecim dhe shkojmë tek stacioni. Kam ndryshuar edhe xhupin, sepse shuftohet edhe për atë xhup që kam unë për momentin, që kisha veshur në fillim, është pak i holl, jam veshur mirë për të shmangur ndonjë ftohje apo diçka të tillë. Tani po vendos edhe mikrofonin, po gjej një vend këtu, ose po e vendos më mirë në këtë krah. Fiks në këtë pozicion kisha vendosur mikrofonin edhe para 4 ditësh, por kur bëra një video këtu, mikrofoni siç duket më rrëshqiti, siç duket lëvizi nga kjo kapsja që është këtu, dhe me sa duket ra diku një cep të rrugës, nuk e ndjeva fare, vetëm kur do ta vendosja mikrofonin në karikim, mikrofoni nuk ishte më. Okej, ka dhe gjëra të tilla që mbasi edhe rrëshkasin bien, kështu që do të duhet ta siguroj mirë sot mikrofonin, në mënyrë që mos më humbas si mikrofoni im parshëm. Kapuçi nuk po e vendos ende, sepse
është shumë afër stacionit autobusit dhe po e mbaj mbasi do ta vendos pasi të zbres nga autobusi. Shumë afër është edhe stacioni i autobusit. Do t'ju përcjell të gjithë eksperiencën se si funksionon autobusi. Shumë njerëz e aplikojnë normalisht, një pjesë e mirë e qytetit, por ka edhe njerëz tjerë që mbase duan ta shohin videon dhe ndoshta është një video interesante. Ja ku është edhe stacioni i autobusit. Kjo është rruga e Kosovarëve, pra tek diga e liçenit artificial. Mirë, atëherë erdha tek stacioni i autobusit. Ky është edhe stacioni i autobusit. Ndërkohë që u vonova pak sepse si thash ndrova dhe xhupin, i bëra një tjetër kërkim Mapsit dhe më thotë që autobusi vjen në 16:56. Është autobusi me numrin 2. Të shohim nëse është korrekt me orarin. Përgatitet me mirë sepse kisha harruar të vendosja edhe dorezat që të mbrojnë nga ky i ftohtë. Është shumë ftohtë sonte. Ndërkohë kapuçin po e vendos në çantë sepse siç thash jam afër tashmë në stacion dhe nuk më duhet sepse do të nduhet të hipi në autobus. Sipas Google Map, autobusi thotë që vjen në stacion në 16:56. Ndërkohë që orën e kemi 16:52 aktualisht. Të shohim nëse do të funksionoj okay, po shoh diku në fund që po vjen një autobus, por nuk e di se cili autobus është. Ndërkohë që ne kemi autobusin numër 2. Pra do të kemi parasysh që çdo autobus ka numrin e tij, sepse mund të kalojnë dhe autobusë të tjerë, por nuk është numri që të dërgon ty në destinacion ku ti ke vendosur Google Maps. Dhe shohim pra që po vjen një autobus me numrin 2. Do të shohim edhe sa kushton bileta, se si funksionon, pra biletat me sa di unë, sipas asaj përvojës time që kam, paguhen në dorë cash pra. Ky është autobusi tek terminal. Siç të duket, autobusi është pothuajse plot. Hapet dera dhe hipim në autobus, duke qenë se është plot në anën e parë, hypim. Mirë, pra biçtë bjetër, sa po kam zbritur nga autobusi, ja ku duket pak diku në fund, autobusi aty, kam zbritur në destinacion dhe ora tani shënon 17:20 minuta, sepse sa po zbrita dhe bëra gati, pra 21 minuta paka shumë. Kjo është koha që përshkoi autobusi nga rruga e Kosovarëve deri këtu afër pra stacionit të trenit në Tiranë, ish stacionit të trenit në Sak, ku është edhe bulevardi i ri i Tiranës. Autobusi e përshkoi për rreth 24 minuta, 25 minuta itinerari nga rruga e Kosovarëve deri këtu tek ish stacioni i trenit, siç është ky autobus, dhe bileta kushtoi 40 lekë të reja, pra është një çmim që nuk ka ndryshuar nga viti i kaluar. Do të kemi parasysh që në autobus pensionistët dhe studentët mund të lëvizin pa bileta në autobus. Pra kjo është një risi që është vendosur në fillim të këtij viti. Është diçka shumë pozitive për transportin publik, ku shumë njerëz që janë kategoria e pensionistëve dhe
kategoria e studentëve, lëvizim me abonete përcaktuar, nuk e di për moshat, për fëmijët mbase në një moshë caktuar nuk kanë nevojë për bilet. Pra, është diçka që është bërë që prej datës 1 janar të këtij viti dhe është diçka pozitive. Mendoj që të marrim edhe një linjë tjetër tani më dhe duke qenë se jam këtu afër bulevardit të ri, mendoj që të shkoj në këtë zonë këtu në Laprak, të testojmë pra se si funksionon kjo linjë, ku shohim që kemi autobusin tjetër, pra autobusin me numrin 12 që të dërgon në Laprak. Dhe i bie që i hipim autobusit këtu tek shkencat e natyrës. Pra, ky është itinerari që do të përshkojmë në këmbë dhe të shkojmë tek stacioni edhe me pas nëpërmjet autobusit të shkojmë në Laprak. Ose pra ata që e njohin ndryshe për ish sheshin Shqiponja. Autobusi i parë erdhi fiks në orar, madje mund të them që erdhi 1 minutë para orarit. Ishte diçka që nuk e prisja, me thënë drejtën, duke patur parasysh edhe trafikun që ka Tirana në këtë orë. Tani autobusi tjetër është në 17:44. Të shohim se si do të jetë, se sa korrekt do të jetë kjo linjë me orarin. Shkojmë tek shkencat e natyrës. Nuk është se jemi shumë larg nga ky pozicion ku jemi aktualisht. Ky është bulevardi Zogu i parë. Ju kam përcjellë dhe herë të tjera video. Ja ku kemi edhe stacionin e autobusit, nëse shihni në pozicionin ballor. Pra me duhet të kaloj në anë tjetër të rrugës. E çuditshme këtu është se nuk shoh fija për krymësorët, ndërkohë që kemi një semafor për njerëzit, por vijat mungojnë. Shumë e çuditshme, madje edhe vetë kur kalova nga njëra anë në anën tjetër, isha pak konfuz sepse nuk kishte vija për krymësorët, siç mund ta shihni edhe në video, nuk ka asnjë shenjë treguese që tregon se tu kemi një kalim për krymësorët, ndërkohë që kemi semaforin që hapet dhe mbyllet për krymësorët. Këtu në stacion vinë e ikin autobus. Ajo që vërej, ajo që verifikoj është se disa prej autobuseve nuk është se kanë numrin e shënuar tek pjesa ballore e autobusit dhe është disi edhe konfuze për ndonjë udhëtar. Flas për udhëtarët si unë që nuk lëvizin shumë me mjetet e transportit publik. Të shohim se si do të jetë autobusi me numrin 12, ku ora tani shënon 17:42 dhe autobusi pra do duhet vi në 17:44. Ky është autobusi që të dërgon në qendër. Pra autobusi numër 2, ndërkohë që ende nuk ka ardhur autobusi që unë kam planifikuar për të udhëtuar. Kopshti zoologjik, Teg. Normalisht ky do të ishte orari që do të kishte mbërritur autobusi, por ende nuk shoh që të vi. Mirë, atëherë kam dalë në krahun ballor, shumë pak distancë nga ai kënd ku isha vendosur, sepse me sa duket ka qenë një nga ata autobus që ju tregova të cilët ishin pa numra dhe po ndjek pra një tjetër kah të lëvizjes ku kam ardhur këtu tek materniteti dhe do të marrim një tjetër autobus 13B. 13B, e cili të dërgon në Laprak. Të shohim nëse ky autobus ka numër, sepse me sa shoh problemi i këtyre autobusave, këtyre linjave të transportit publik është që mungojnë numrat
në pjesën ballore. Nuk e di nëse është ky autobus. Atëherë po kalojnë në anë tjetër të rrugës. Tirana e re, thot. Por ajo që më çudit është që mungojnë numrat, siç janë numrat për shembull këtu në Maps, për shembull 13AB, të jenë dhe numrat në pjesën ballore të autobusit. Mirë, pra miqtë e mi, atëherë 2 autobus më kanë ikur, kanë ardhur këtu edhe në krahun ballor, në krahun përballë, më kanë ikur sepse nuk jam orientuar me numrat, pra siç është këtu numri 13B, edhe autobusi duhet kishte një numër në pjesën ballore 13B, në mënyrë që unë t'isha i sigurt dhe të hipja në autobus, por thjesht tregojnë pra Tirana e Re ose Tegu apo diçka tjetër, ndërkohë që unë dua të shkoj në Laprak. Dhe për të qenë i sigurt, për të shkuar në Laprak sipas Google Map, unë duhet të përdor autobusin 13B. Çka nuk e kam parë deri tani, kam vendosur një tjetër moment për të udhëtuar dhe të shohim orari tjetër është në 18:05. Ky është edhe orari tjetër, 18:05, ose një tjetër orar mbase është ai që sapo më iku 17:57, ose ndoshta presim një autobus tjetër që mund të vi me vonesë, ndoshta është ky 17:57 që mund të vi me vonesë. Të shohim gjithsesi. Do ta tregoj të gjithë eksperiencën time, gjërat pozitive dhe gjërat negative që do të hasim nëpërmjet kësaj video ku ne po flasim për transportin publik për momentin këtu në Tiranë, por do të bëjmë edhe video tjera për transportin publik ndërqytetas. Ky është edhe autobusi që do ta dërgoj afër Laprakës. Siç edhe mund të duket, autobusi është pothuajse plot. Presim një autobus. Shikoni sa plot ku isha deri tani te ky autobus këtu. Plot me njerëz. Zbritur këtu afër rrugës e cila të dërgon tek Astiri, pra pak a shumë jemi tek sheshi Shqiponja dhe këtu kam zbritur sepse këtu do duhet të realizoj një tjetër video. Ndërkohë që ky është një tjetër autobus i cili është Green Line që dërgon në qendër. Pra pak a shumë kam dhënë një orientim se si funksionon sistemi i autobusëve në Tiranë. Ajo që vej re unë është që në pjesën ballore të autobusëve mungojnë numrat, çka do të ishte shumë e lehtë për udhëtarët, sepse nëpërmjet Google Maps, për shembull, udhëtar që nuk banojnë këtu në Tiranë, do të ishte më lehtë pra nëpërmjet numrit të gjendej autobusin në cilin do të udhëtoje. Mirë, pra miqtë e mi, atëherë kjo ishte një video e parë e imja që realizoja këtu në Tiranë përsa i përket transportit publik, siç janë autobusët në këtë rast. Nuk është një video totalisht e kompletuar, sepse do duhet bëjmë më shumë udhëtime në rrugët e Tiranës me këto linja që në mënyrë që t'jap një konkluzion më të qartë. Por gjithsesi një orientim arritëm ta kuptojmë
se si funksionon pra kjo gjë këtu në Tiranë. Ajo që doja të theksoja është që punonjësit që janë në autobus, ata që presin biletat ose shoferët, duhet më shumë kualifikim. Dhe sepse kam vënë re që edhe përtasin shumë për njëri tjetrin, pra hapet derën, mbyllet derën, diçka e tillë, pra tonacioni i volumit është shumë i lartë. Çka mendoj se duhet një farë kualifikimi, si mund të them, për këtë lloj gjëje, por mbi të gjitha autobuset janë të pastër, por shpeshherë vore re që janë të mbipopulluar, janë plot me njerëz. Pjesa e numrave që e theksova edhe herë tjera është ajo që mua më bëri që të humbas të paktën 2 autobus, sepse nuk kishin numra, siç duhet të ishin sipër, siç ishte ai autobusi ku hipa në fillim. Autobuset e tjerë nuk i kishin këto numra. Mirë pra, nga Tirana ju përshëndes, kalofshi bukur dhe shihemi në një video tjetër. Ndjekësit që po na ndjekin për herë të parë nëpërmjet kësaj video, ju sugjeroj që të klikoni në butonin subscribe për të na ndjekur në videot e radhës që do të publikojmë këtu në YouTube nëpërmjet kanalit tonë. Kalofshi bukur, natën e mirë.